vjet takimit me Moza Xhemali dhe shënon Claudia Cibanu. 4-3 në të mirë të ekipit e Kastrotit. Shënon edhe Claudia Cibanu. Goli dytë i saj dhe është të barazuar rezultati 4-4. Ekipi ndëjtarja ekipit e Kastriotit Belma Beba të shofim mbron në portierja Kastriotit me qatë e shënan në të mëtimin sajtë e dytë Cio Banu. Topi të konë ekipit e Prishtinës dhe ka shënuar për sëri Claudia Cio Banu 10-19. Është 7 metrësh për Prishtinë. 26. Arin në ekip Fonte. Ky gol i shënuar. Dhe shënon Cio Banu golin e saj të 5 dhe barazon rezultatin. Mimoza Xhemali. Topenin dheri të Kelmendi. Mbron për tjere kacotit të shumëm 7 metrë së të konë gjyshtarit. Naksen është ekipi Prishtinës. Aksion i fundit. Dhe ka shënuar Bianca. Tiganus 32 me 31 dhe përfundon takimi. Prishtina shënon fitore.